Amerikanët kanë intensifikuar lëvizjet sa i takon luftës kundër korrupsionit në vendin tonë. Krerët e SPAK zhvilluan një sër takimesh të rëndësishme në Washington dhe SBA, ka për të qartë se e pret më shumë në luftën kundër korrupsionit. Para se të niste vizita e tyre, Departamenti i Shtetit nxori raportin për klimën e investimeve, i cili është një lloj udhëzuesi për SPAK, se ku duhet fokusoj punën. SBA e ka bërë gjithmonë të qartë se reforma në drejtësi do sjellë rritje të investimeve dhe ky raport duke që është një mesaj për strukturën e posaçme kundër korupcionit. Dash në raport ka identifikuar fushat ku lulëzon korupcioni, si pas tyre, duhet luft ndaj korupcionit në nivellet më të larta. SBA kërkon që goditje të shtrije nga zyrtari më i ulët deri në nivel politik. Si pas draftit, ligjet për hetimin e politikanëve dhe familjarëve të tyre janë, por nuk zbatohen, ose edhe kur zbatohen, ja edhin paq për shkak të sistemit të dobët gjyqësor. Nga aty zbresim te korrupcioni në gjyqësor. Në pjesën më të madhe të raportit, teksohet se ai që pengon investimet është korrupsioni në gjykata. Në raport përmend shumë raste kur gjykata ka dhënë vendime kundër bizneseve. SPAK kërkon që të hetohen gjyqtarët që janë në detyrë, por jo vetëm kaq. Një detyrë tjetër për SPAK është hetimi i të ngelurve në veting. Sipas amerikanëve, hetimi i tyre është me rëndësi për integrimin në BE. Më shumë se gjysma e gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë nënshtruar verifikimit janë shkarkuar për pasuri të pajustifikuar ose lidhje me krimin e organizuar. BE pret që Shqipëria të tregojë progres në ndjekjen penale të gjyqtarëve dhe prokurorëve, verifikimi i të cilëve zbuloj shkelje nga ana e tyre. Zbatimi i reformës në drejtësi është në vazhdim dhe përfundimi i saj pritet të përmirësojë klimën e investimeve në vend, thekson raporti. Mesazhi tjetër për SPAK është që të fokusohet tek tenderat dhe koncesionet. Sipas raportit, korrupsioni aty lulzon dhe duhet më shumë punë. Raportimet për korrupsion në prokurimet qeveritare janë të zakonshme. Përdorimi i vazhdueshëm i kontratave të partnerit publik-privat, PPP, ka reduktuar mundësitë për konkurrencë, përfshirë nga investitorët e huaj në infrastrukturë dhe sektor të tjerë, thuhet aty. Pashtu amerikanët kërkojnë konfiskime pasurish. Sipas tyre, Shqipëria nuk ka ndërtuar ende një histori solide të hetimeve, djegjes penale, dënimit dhe konfiskimit të aseteve kriminale që vijnë nga veprat e lidhura me korrupsionin. Pra, në këtë raport, SBA ka treguar të gjithë sektorët ku lulëzon korrupsioni dhe SPAK mjafton të lexojë të dhënat aty për të nisur një luftë ashpër ndaj emrave të zhytur në afera. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.